përputhjet të plot me kuadrin ligjor në fuqi që rregullon procesin e huamarrjes në Republikën e Shqipërisë. Proceset e huamarrjes për financimin e projekteve që sjellin zhvillim dhe përfitime për qytetarët dhe rajonet në të gjithë Shqipërinë janë një praktikë 30-vjeçare e Ministrisë së Financave dhe Ekonomisë. Presidenti i Republikës është informuar me dy shkresa në lidhje me procesin e huas, termin negocim dhe arsyet e ndryshimeve të kërkuara. Në frym të transparencës dhe informimit si obligim institucional ndaj publikut, banorëve të zonave që janë pjesë e ndryshimeve infrastrukturore të dukshme, unë sqaroj përsëri, si më poshtë, nuk bëhet fjalë për marrjen përsipër të një detyrimi financiar të ri për Republikën e Shqipërisë jashtë parashikimeve buxhetore dhe termave financiar të rekorduar më parë. Ky është një rialokim i një detyrimi të siguruar më parë nëpërmjet një marrëveshje ndërkombëtare të ratifikuar në kuvend me ligj të veçantë. Ajo që kërkohet të arrihet është që me të njëjtin fond dhe burim financiar të negociuar dhe siguruar sipas parashikimeve kushtetuese dhe ligjore, të realizohet një projekt tjetër infrastrukturor në të njëjtin qark. Dakordësia me palën saudite për të ndryshuar objektin e financimit, por jo termat financiar, theksoj edhe një herë, as shumën, as normën e interesit dhe as afatin kohor. Kjo dakordësi, e cila u realizua në muajin gusht, i hapi rrugë dy proceseve paralele. Së pari, fillimin e procesit për të ratifikuar në parlament këtë ndryshim si objekt investimi infrastrukturor. Së dyti, dhe si rjedhoj, anullimin juridik të objekt investimit të mëparshëm, i cili në termin juridik quhet denoncim marrëveshje dhe është ratifikuar në parlamentin shqiptar në 17 shtator të vitit kaluar. Ku qëndron kundërshtia me kushtetusën? Në frym, në gërm, apo në qëllim? Në asnjë nga këto. Me qëllim, në qëllim dhe në frym, ai është lehtësisht i lezushëm. Është një nevojë për të rritur investimet infrastrukturore për të përmirësuar jetën e qytetarëve dhe nxitur zhvillimin ekonomik. Në gërm, gjithashtu procedura është plotësisht ligjore, pasi rasti përbën zbatim të instrumentave ligjor në funksion të qëllimit dhe interpretimit të bazuar në dispozita juridike korrekte. Sqaroi zyrën e presidentit se vetëm në kushtet kur projekt marrëveshjet e propozuara përmbajnë parashikime të caktuara për të cilat institucionet përgjegjëse nuk janë dakord me kushtet bazë të një marrëveshje financiare me një institucion ndërkombëtar partner, vetëm në këto raste ngrihen grupet negociatore, duke kërkuar në vijim lëshimin e autorizimit nga presidenti kryeministri në varësi se kush nga ato janë pal në këtë marrëveshje. Fakti që ligji 43/2016 nuk e konsideron realizimin e procesit të negociatave si një fazë të detyrueshme për të zbatuar, konfirmohet në rastin edhe të lidhjes së marrëveshjeve të tjera. Në fakt janë 4 marrëveshje. Ne do të sjellim në vëmendjen tuaj dhe të publikut dy prej tyre, të cilat, duke qenë se palë ka qenë Republika e Shqipërisë, janë kaluar nga zyra e presidentit, janë firmosur nga presidenti i Republikës dhe janë ratifikuar sigurisht në përputhje të plot me kushtetutën në parlamentin shqiptar. Do i referojmë dy të fundit. Ligji numër, në qoftë se më ndihmon teknika. Ligji numër 157/2020 për ratifikimin e marrëveshjes së huas ndërmjet Republikës së Shqipërisë si huamarrës, Bankës së Shqipërisë si agjent për huamarrjen dhe Bashkimit Evropian si huadhënës për ndihmën makrofinanciare për Shqipërinë, në të cilën është vepruar në të njëjtën mënyrë dhe presidenti ka firmosur. Ligji numër 47/2020 për ratifikimin e marrëveshjes për një hua shtesë ndërmjet Republikës së Shqipërisë dhe Fondit të Kuvajtit për zhvillim ekonomik arab për financimin e projektit të rehabilitimit të rrugës së Lumit Florë. Për këto marrëveshje, mes palëve nuk janë zhvilluar negociata. Palët kanë dakordsuar dhe nevoja për grup negociator nuk ka qenë e nevojshme. Kjo shkres konfirmon përsëri firmën e Zotit President në përputhje të plot ligjore për të lëshuar autorizimin, sikurse në rastin konkret kërkojmë për disa muajsh.
Por, presidenti, për të mbështetur arsyet e refuzimit të kërkesës për autorizimin e plot fuqishmërisë për këtë procedurë ligjore, interpreton në mënyrë jo të bazuar zbatimin e procedurës së negocimit, që sipas tij nuk është shkruar sipas këtyre parashikimeve të përmendura më lart. Dhe jo vetëm kaq, por mbi këtë argument ngre akuza për mashtrim, kundërshtim me kushtetutën, akuza të panevojshme për të përsëritur sepse nuk është ky qëllimi i qeverisë dhe as i Ministrisë Financave. Në të njëjtin stil, presidenti tenton të paraqesë se një veprim arbitrar dhe diskriminues anullimin e marrëveshjes ekzistuese për projektin e lumit Florë. Në këtë moment kërkoj të sqaroj publikisht se cila është nevoja për këtë ndryshim të objektit të investimit infrastrukturor. Së pari dhe totalisht e lidhur me maksimizimin e një procesi huamarrje në investime infrastrukturore. Analiza e vlerësimit të projektit të parë të lotit të 4 të rrugës së lumit Florë është kryer nga autoriteti kontraktor përgjegjës, që është Fondi Shqiptar i Zhvillimit, i cili në momentin e kësaj analize nxorri një vlerë më të lartë se sa vlera UAS dhe vetë projektin e parë jo ekonomik. Në këto kushte, derisa të përgatitej një projekt i ri më ekonomik, u raportua mes institucioneve përgjegjëse kalimi fondeve në një projekt tjetër infrastrukturor në të njëjtin qark. Kryeministri Rama dhe më herët ka premtuar banorët e Selenicës që infrastruktura në zonën e tyre do të realizohet dhe kërkohet pak durim, por premtimi do të mbahet. Përfitoj nga ky rast për të shprehur dhe për siguruar banorët e kësaj zone se projekti i ri ekonomik është gati dhe Fondi Shqiptar i Zhvillimit është në fazat finale për të raportuar dhe financimin e tij. Kujtoj të gjithë banorët e zonës dhe jo vetëm Selenicës, për të gjithë zonave malore në zonën e jugut, se përgati 30 vitësh shumë nga këto zona po shohin të realizohet dhe të bëhet realitet një ndërlidhje e cila për shumë prej tyre kishte humbur në sirtarët e ndonjë ministrie dhe ishte thjesht një ëndër e cila sot nëse kalohet në këtë zonë shikohet që po bëhet realitet. Lidhja e Pelenës me Bregdetin e Jugut realizohet aktualisht përmes rrugës Gusmar-Kuç dhe rrugës Bënjë-Letdush, që financohet në kuadër të programit të rrugëve lisë rajonale dhe lokale mbështetur me financimin e Bankës Botërore. Kjo rrugë, e cila sigurisht do të krijojë një mundësi aksesi të gjithë zonave malore dhe lidhjes me Bregdetin, siguron jo vetëm një zhvillim shumë të rëndësishëm të zonës në aspektin e turizmit, por dhe të bujqësisë. Ndërlidhja e kësaj infrastrukture është një premtim i mbajtur, por siç e thash, është dhe një ëndër e kthyer në realitet për gjithë banorët e kësaj zone, të cilës së fundmi janë duke menduar vërtet kthimin dhe popullimin e këtyre zonave dhe pse jo zhvillimin ekonomik në një kohë optimale. Së fundmi, dua të gjej rastin në këtë moment dhe këtë fillim viti të falenderoj jo vetëm Fondin Saudit për zhvillim, por të gjithë partnerët tanë ndërkombëtar, të cilët përgjatë gjithë viteve, por dhe një vit të veçantë dhe të vështirë se ai vitit kaluar, na kanë ndihmuar në mënyrë të menjëhershme dhe na kanë dhënë një mbështetje financiare e cila për vitin që i lam pas ka qenë e domosdoshme për të siguruar financim për të gjitha nevojat tona, jo vetëm në aspekt të shpenzimeve të parashikuara, por dhe për të mos ulur asnjë nga investimet publike, të cilat janë shumë të nevojshme, dhe dua të kujtoj që në vitin 2021 sapo kemi hyrë, janë një element shumë i rëndësishëm që do të kontribuojë në rritjen ekonomike të këtij vendi. Shumë faleminderit, dhe nëse ka pyetje jam e hapur për to. Shëndetje, në fakt unë kisha një pyetje për te i kësaj, sepse ju dhatë edhe argumentat për t'ju përgjigjur edhe presidentit Meta. Kemi nisur vitin 2021 me një lehtësi taksash për biznesin e vogël, kemi një rritje të pagës minimale, pra janë disa ndryshime dhe jo një paketë e mirëfillt fiskale si që keni deklaruar, ndoshta për pasur dhe një qëndrueshmëri. Ndërkohë qëndrojmë akoma tek tatimi progresiv mbi pagën. Edhe kryeministri ka deklaruar se do të ketë ndoshta një rishikim, pa dhe na fate, ju në daljet tuaja apo ashtu keni njoftuar se mund të ketë një ndryshim. A ka sot Ministria e Financave një plan, le të themi, ose disa detaje nëse mund të rishikohet, kur mund të bëhet diçka e tillë dhe cilat janë variantet që mund të propozoni?
Ju i bët referencë të ndryshimeve ligjore fiskale të cilat janë ratifikuar në Parlamentin e Shqipërisë në muajin korrik të vitit kaluar dhe ndryshe nga çdo vit tjetër të cilat prisin në muajin dhjetor për ndryshime paketash fiskale dhe kanë qenë përvitshme, unë dhe merët kam theksuar që kjo nuk mund tjetë gjithmonë një rutinë, nevoja dhe domosdoshmëria për të dhënë mbështetje për biznesin e vogël në një vit si ai që kaluam kërkoi ndryshimin e menjëhershëm në muajin korrik dhe ne e bëm atë. Po flasim për biznese të cilat në qarkullimin deri në 14 milion lek në vit e kanë prej datës 1 janar tatim fitimin zero, por mos harrojmë dhe ndryshimin tjetër fiskal, po aq të rëndësishëm për gjithë bizneset deri në 10 milion lek qarkullim vjetor. Rritja e pragut të VSH-s nga 2 në 10 milion krijon lehtësi, të cilat sigurisht kanë një ndihmë të konsiderueshme për bizneset në vitet që vijnë. Paketat fiskale janë pjesë e diskutimeve dhe analizave të përhershme në Ministrinë e Financave dhe këtu nuk bën përjashtim as analiza që ne jemi duke e realizuar, nuk kemi datë finale, nuk e lidhim këtë as me muajin prill, as me muajin korrik, ne jemi duke analizuar, duke parë një format më të qërë të atyre që quhen paketat fiskale më të qëndrueshme në vitin. Yes, absolutisht po zonja ministre, por bëhet fjalë për tatimin mbi punë dhe ne edhe ju vetë dini se kemi më të lartë në rajon. Dhe si ka rezultuar dhe çfarë ndryshimesh do të bëni të paktën në këtë drejtim? Është i vetmi ndoshta po analiza sigurisht kur të materializohet do të komunikohet. Ne kemi folur më parë se nevoja për të parë këtë taks shikohet me disa nga grupet e pagave, jo të gjitha, pasi pjesa më e madhe e punësimit realizuar në një fash të caktuar, duke përmendur dhe pagën 30.000 dhe që konsiderohen pjesën më të madhe të popullsisë të angazhuar me punë, e ka të siguruar zero tatimin mbi pagën. Pra, presioni në raport me pjesën më të madhe të punësuarve nuk ekziston. Për pjesën tjetër kërkon një analizë më të kujdesshme dhe koha duhet të jetë në dispozicion. Kemal Gizaj nga Suri Televizion. Disa ditë më parë, Zotë Rama nga Vlora deklaroj se ka zhvilluar negociata me fondi Saudit për këtë qërështë, në kësa nga nga tjetër në letrë këmbimet tuja me institucionja presidencës, theksohet se nuk ka negociata për këtë qërështë. Në këtë rast, kush nga ju nuk thotë të vërtetën? Kërë ministri apo Ministria Finansave dhe ju, Zënë Zënë? Do të më duhet që të kthej përsëri në vëmendje çfarë përmenda pak më parë. Dhe pa dashur që të lodh publikun, por në frym të përgjigjes që duhet jap. Termin negociat dhe dakordsi janë ato që duhet kuptohen në këtë proces. Dhe krijimi i grupit negociator kur dakordsia mes palëve ekziston, është i panevojshëm. Dhe nuk është vetëm në rastin konkret një çështje. E tham pak më parë dhe në dy raste ku presidenti ka firmosur dhënien e autorizimit, ka ndodhur një procedurë. Ka pas dakordsi mes palëve, nuk ka qenë nevojë të ngrihet grupi negociator. Nëse fjalën dakordsi dhe negocim i lidhin bashkë, kjo është një çështje që juristët duhet të shprehen. Ne jemi shprehur me shkresa, kemi sqaruar termin dhe kemi folur për dakordsi prej muajit gusht, për ndryshim objekt investimi infrastrukturor. Nëse përgjigja dhe deklarata më parshme nuk ju bind, atëre nuk kanë çfarë të them. Diskutimi ngelet. Dakordësia me palët realizohet dhe në këtë rast është realizuar, grupi negociator është i panevojshëm. Në nisje të projektit lumit të Vlorës u keni marrë plot fuqinë nga presidenca në çështjen e negocimit. Edhe në firmosjen e kontratës keni marrë përsëri plot fuqinë nga ana e presidencës. Por në këtë rast pse nuk u ndoqë njëta procedurë? Edhe njëherë ju theksoj që kërkesa për lëshimin e autorizimit për të vijuar me procesin është një kërkesë që është juridikisht korrekt. Së pari, është një procedurë ndjekur më parë në vite, nuk është hera e parë. E lidhur domosdoshmërisht dhe në koncept të kuptueshmërisë vetëm me faktin që dakordësia është realizuar. Dhe çdo proces tjetër që lidhet pas dakordësisë vijon me lëshim autorizimi. Nëse Zoti President nuk lëshon autorizimin, këtë duhet të pyesni Zotin President. Por çështjet juridike të ndjekura me përpikmëri nga Ministria e Financave nuk janë sot
të ndodhura vetëm për këtë procedurë, janë për dhe procedurat e tjera me të njëjtën frym, ku takursia realizohet dhe grupi negociator nuk është i nevojshëm. Zonja Ministre, në arsyetimin tuaj se përse u bë transferimi i fondeve, nëse unë e kam kuptuar qartë, ju tha dhe më thëmë që vlera ekonomike për të përmbyllur lotin 4 të rrugës e Lumit të Vlorës, ishte më e lartë se sa fondi i mbetur. Prandaj edhe është bërë transferimi në një projekt tjetër. Pati fryrje të investimeve, dhe më thëmë pati një devijim të investimeve për çështjen për rrugën e Lumit të Vlorës, apo? Loti i katërt në vlerësimin e fondit shqiptar zhvillimit, në analizën që ka bërë fondi shqiptar zhvillimit të projektit, vlera e realizimit të plot të projektit në lotin 4 doli më lart se sa shuma e financimit të siguruar. Dhe njëkohësisht